Data 23 maj do t'i gjej maturantët në të gjithë vendin në bankat e shkollave për të dhënë provimin e parë atë të gjuhës angleze. Nga ana e stafit mësimdhënës të gjitha shkollave kanë filluar konsultimet me nxënësit që në muajin shkurt. Këto konsultime i ndihmojnë maturantët të japin zgjidhje pyetjeve që kanë për lëndët që do të kenë në provimin e maturës. Kështu shprehen dy prej mësuesve të shkollës Leonik Tomeo që zhvillojnë lëndën e letërsisë të matematikës. Konsultimet normalisht që nxënësve ju shërbejnë për të përgatitur më mirë në maturën shtetërore. Detyrimisht ato janë plus programit mësimor që zhvillojnë gjatë vitit. Në përgjithësi problematikat hasen në mënyrën e komentimit të veprave, duke qenë se kanë probleme një çik me trajtimin e tematikës, me problemet e figurave letrare, por sidomos hasin vështirësi tek problemet e eseve. Kështu që ne jemi përpjekur në një farë mënyre që t'i strukturojmë njohuritë që duhet u japim, duke u përmbajtur tek këto probleme. Konsultimet në lëndën e matematikës bëhet një përsëritje që nga klasa e 10, e 11 dhe 12 të gjithë temave që përmban programi i maturës shtetërore. Më të fokusuar ose atë që kërkojnë nxënësit ku ndjejnë më shumë boshlloqe, në përgjithësi janë trigonometria, integralet, këto që janë më të shpeshtat që kërkohen. Por, konsultimet bëhen me të gjitha temat e programit mësimor. Si pas drejtorit të shkollës Leonik Tomeo, Tomorra Galliu, që në muajnë shkurt është kryuar një grafik konsultimesh, gjatë orarit të mësimdhënjes bëhen pyetje të ndryshme mbi lëndën nga nxënësit për mësuesit, dhe këto konsultime të kryera kontrollohen çdo ditë nga vetë drejtori.